Ministri i Drejtësisë Sulejmanjani ka vendosur të nisë procedimin disiplinor për shkarkimin e gjyqtares së gjykatës së Durrësit Joana Qeleshi, e cila i ka dhënë pronësinë tokës ku do të ndërtojë kompleksi turistik nga kompania Onmik në gjirin e Lalzit Palse Çunit. Vendimi i ministrit të drejtësisë erdhi pas hetimit administrativ, të nisur prej tij në datën 21 shtator, me njëherë pas largimit nga Shqipëria të administratorit të kompanisë Fahd Dmitri, i cili u dhunua nga 3 persona. Në një deklaratë për mediat, ministri i drejtësisë Sulejmanjani ka renditur 4 shkele të gjykatës në rastin konkret. Gabimi themelor i gjykatës ishte që nuk thriti asnjëherë në seancë gjyqësore as hipotekën, po e them shkurt, të Durrësit dhe as drejtërinë e shërbimit pyjor. Së dyti, shumë e çuditshme se si është e mundur që një çështje e tillë me vlera të jashtëzakonshme për interesin publik dhe jo vetëm, të gjykohet nga një gjyqtar i vetëm, 45.000 metër katror tokë. Së treti, nga shqyrtimi që inspektorët tanë i kanë bërë dosjes, na rezulton që gjykata nuk ka qenë e bindur në ligjë dhe në fakte që personi që kërkon pronën e ka poseduar, pra e ka mbajtur atë për 20 vite qetësisht dhe pa ndërprerje. Së fundi, gjykata ka përgabim që ka injoruar zyrën e kthimit dhe kompensimit pronave, sepse në këtë zyrë kishte një proces administrativ të çelur, të pambyllur ende. Por ministri Manjani ka kërkuar përgjegjësi të plotë për përfaqësuesen e avokaturës së shtetit në Durrës dhe juristën e kësaj zyre ndaj të cilëve komunikoi masën e shkarkimit nga detyra, ndërsa kërkoi të njëjtën masë nga Bashkia e Durrësit për juristin e këtij institucioni. Kam kërkuar dhe do i kërkoj avokatës përgjegjësme të shtetit të thelloj analizën e saj në institucionin që drejton, dhe që nga këtë moment, drejtuesi i avokaturës shtetit Durrës është i shkarkuar, së bashku me juristin që ka qenë prezent në gjyq dhe nuk kanë marrë masa për të ankuar ndaj këtij vendimi, të shkarkuar. Asnjë lloj tolerance as për këtë rast. Dhe i kërkoj me të njëjtën mungesë tolerance kryetarit bashkisë Durrës të analizojë përgjegjësinë për zyrën ligjore që ka dhe të shkarkoj edhe i juristët. Kërkesa e tretë e ministrit të drejtësisë i drejtoi prokurorisë së përgjithshme për të hetuar mbi një lidhje të mundshme mes praktikës së vendimit të gjykatës me ngjarjen kriminale të goditjes së biznesmenit libanez, si dhe sjelljen e të gjitha institucioneve në këtë proces. Ministri Manjani garantoi se do të ndiqte me vëmendje çdo hap të hetimit.